Janë disa profesione të cilat duan perfeksion, sidomos kur bëhet fjalë i qenit artist, stilist, dhe kur ketë bësh me trupa për të cilët njerëzit paguajnë shumë sepse duan t'i shohin nëpër sfilata e të veshin veshje shumë të bukura, që ju thot perfeksioni duhet të jetë kryefjalë pa diskutim. Dhe jo më kot, Dream Maker, siç prezantohet Valerin Sahiti në Instagramin e tij zyrtar, nuk mund të kishte një fjalë më të goditur se kaq për të prezantuar gjithë punën edhe misionin për të bërë realitet ëndrat e tjerëve. Dhe sikurse Ori e përmendi në fillim të programit, personazhe të famshëm jo vetëm në Shqipëri tani më që mbajnë veshje me firmën e Valdrinit, por edhe personazhe si Kylie Jenner, Paris Hilton, Beyoncé, Rita Ora, pa diskutim Bella Thorne, modelja Winnie Harlow apo edhe të tjerë, e kanë zgjedhur Valdrinin për evente prestigjioze ndryshme. I përkushtuar në çdo detaj të secilës prej veshjeve që krijon, koherent me tendencat botërore, të gjitha i ka ky djalë, edhe mbi gjitha talentin dhe dëshirën e madhe për punën. Valdrin Sahiti, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Valdrin. Mirëmëngjes. Kënaqësi që më në fund të kemi në Wake Up, se ti e di që ne kemi ca kohë që t'jemi vën pas, që të mundet të sillim në studio, më në fund ja dolëm. One besom kesh edhe tuar, po ma ndih thanë Skype, thash okej, okay, Skype. Edhe neve duhet të thamë po, e rëndësishme është të kemi. E dim shumë mirë se sa impenjuar jetë, ani më t'i e i famë shumë, jo vetëm Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Balkani, i famë shumë në Evropë, i famë shumë në Amerikë, edhe punon në shumë tregje, duke plotësuar kështu kërkesat e shumë kujt. Edhe, unë e di që gratë nuk ja shumë t'leta e me ja plotësu ëndrat, po t'i ja ke bërë realitet. Sa e bukur je, mas pare. A, ti je i bukur. O, zemër. Valdrin, e dëgjove pyetjen? U bë ca kohë pa u dëgjune, na tregu pa. Për impenjimet e tua. Faleminderit shumë për prezantimin e para punës. Është vërtet, tash, do më thonë këtën, realisht sezonat më të vështira për neve se artist, sepse ne përgatisim koleksionet e reja të cilat shfaqen pastaj me të cilat punojmë deri në sezonën e ardhshme, deri në nëntor, dhjetor të vitit ardhshëm. Jashtëzakonisht e vështirë sepse të qenurit në një treg global dhe funksionimin në një treg tejet lokal si Kosova krijon padyshim shumë vështirësi si në kontekstin e lidhjeve, si në kontekstin e profesionalizmit, si në kontekstin e kapjes së gjërave në momentin e duhur. Mirë po, duke marrë për bazë se kemi një ekip jashtëzakonisht të madh dhe kemi investuar shumë në kapitalin njerëzor, nuk është që nuk po ja dalim. Momentalisht po punoj në disa koleksione, të cilat mendoj që do të jenë the best of Valdrin Sahiti në këto pothuajse 20 vite e karrierës. Domethënë nuk kemi parë asgjë akoma, unë nuk e di si mund të jenë këto që do vinë the best kur mendoj të gjithë veshjet që ti ke realizuar derisa arrite dhe ja dole që të rrihesh vëmendjen e emrave më të famshëm botror. Ke veshur Beyoncé, ke veshur Kylie Jenner, ke veshur Paris Hilton. Ai sa mund të vishën ato, ë? I ka vishur, i ka vishur. Ai sa mund të duan ato të vishen, gjithmonë. Mendoj si Adola. Ke akoma shumë për para, thua? Shumë, sepse unë mendoj që kjo është vetëm një fillim në tregun global, është totalisht një rrugëtim i ri, do më thonë është të kur para 20 viteve në Kosovë dhe në Shqipëri, është e njëta që vëndodhë në tregun global. Normalisht je një brand i cili nga një vend i cili shumë vonë është njohur pothuajse nga të gjitha shtetet, po edhe nga vet Apple, dhe pastaj kjo të krijon vështirësi të mëtutjeshme në avancimin e brendit dhe të biznesit në tregun global. Mirë po, unë mendoj që gjua artistike është gjua ma diplomatike që mundemi me përdorë, sepse është e vetëmja gjuë cila në parim nuk një asnjë regull ose asnjë protokoll legislativ për me arrit aty ku
brandi ka vizionin dhe synimin. Unë gjithmonë kam qenë fan i gjuhës artistike, sepse diplomacia politike dhe financiare në art mendoj që janë gjithmonë aksesor të cilët duhet me umvesh talentit dhe do të vazhdoj prap me gjuhën artistike pavarësisht barierave të cilat i kemi si kom. Ne besojmë që gjuha artistike për cilën ti po fletësh edhe gjuha më e lirë në botë. Ka një liri, ka vështirësi, po ka një liri të jashtëzakonshme. Pa tjetër që po, dhe unë sa herë që njerëzit ju spjegoj në raport me gjuhën artistike, them që është e njëjta si kurse uje. Kupton, uji nuk mundesh me nalë, ti mundesh me vendos disa tentativa për me ndalë, po uji nuk e ndalë, vetëm janë ndryshon kajën edhe rjedhjen. Është e njëjta gjuhë artistike, sepse është e pa mundur që të ndalët, dhe është e pa mundur që të njenë ndonjë cenzurë. Thjesht njerëz të pëlqejnë atë që ka ti bënë, nëse ti e bënë vërtet me shpirt dhe e bënë vërtet me vizion, dhe je autokton në krijimet e tua, dhe pastaj ata vinë kudo që jete, sepse nuk vinë pas teje, por vinë pas gjërave të bukra të cilat njerëzit ndihmojnë që të avancojnë dhe të ngritet dhe të jenë ndryshme në imazhin e tyre. Njerëzit Valdrin kanë krijuar një ide sikur disa punë apo profesione të tilla, siç është të qenit stilist, ka një lloj lirshmërie, lirie, njeriu shkon apo krijon kurdo vet. Ndërkohë që nuk është kështu. Gjithmonë duhet të jesh përveç se duke krijuar, po edhe duke menaxhuar brandin, që shndrohet një biznes dhe dëshira është për ta bërë biznes akoma edhe më të madh se ç'është. Po kur e gjen kohën një stilist për të ulur dhe për të frymzuar? A e keti lirin, kohën, luksin që të marrësh, të shkëputesh, që të frymzohesh, apo je vazhdimisht duke punuar dhe e ke pak, le themi, edhe ëndër që të lësh pak lapsin, a ku dëgjon me çfarë vizaton ti? Jo, në parim do të ishte një ëndër bukur sikur një artist ketë mundësinë edhe luksin që të merret vetëm me krijimtarinë, me koleksionet, me moodboardat, me tabelat inspiruese për koleksionet e ashme, me udhëtimet, me panajirat. Por fatkeqësisht në rastin tim do të thotë unë njëkohësisht për dy dekada pothuajse luaj edhe rolin e drejtorit gjeneral të kompanisë si dhe drejtorit artistik. Është jashtëzakonisht e vështirë isli, për shkak sepse këto janë dy gjëra të cilat në një formë ose tjetër nuk flasin njëra me tjetrën, sepse ajo që ka të ndjenë të kryosh dhe të tjesh in për një të vite, do më thonë, në treg, është shumë e vështirë që të balancohet pastaj me kërkesën dhe ofertën në treg në mënyrën ekonomike, për shkak sepse si që dhjetë, një gjithmonë jemi një brand i cili asnjëherë nuk kemi qenë pjesë e trendeve të kiqet, pjesë e trendeve të tipit që kemi punu për masën. Ne gjithmonë kemi qenë shumë avantgard, me një syn të kaluar dhe një në të ardhmen, jashtëzakonisht modern dhe të kohës, dhe përveç se kemi kriju në një formë ose tjetër, kemi punu shumë që ta edukojmë tregun ndër vite, që t'na konsumoj neve dhe stilin ton, i cili fillimisht ka qenë jo edhe shumë adapt me mendësinë asaj kohe, për flas për vitet 2000, po tani mendoj që ne kemi kriju një strukturë të njerëzve në Kosovë dhe në Shqipëri dhe në Maqedoni, të klientëve tanë, gjithashtu edhe në tregun global, dhe tani kemi një klientele e cila na don dhe na konsuman për atë që krijojmë në baza ditore, për stilin ton i cili gjithmonë është glamour, gjithmonë është sexy, edhe asnjëherë nuk i ka lënë ato limitet. Dhe shumë i sofistikuar duhet thënë, absolutisht. Besom unë ori të den që unë shumë punoj për fjallin sofistikim, sepse mendoj që ajo është edhe mëlmesa fundit që e bën gjën. Absolutisht. Valdrin, e di jam kurioze të pyes, sa gjelozi janë bërë
gocat në Kosovë, në Shqipëri, edhe nga do ka shqiptarë që të kanë dashur, që nga dita e parë, teksa ti e ke nisur karrierën edhe rrugtimin tënd, sa në biznes, por edhe në art, ashtu si që edhe vetë e the janë dy paralele që ti drejton edhe nuk takohen dhe janë vështira, po shumë kusht ka besuar që prej ditës të parë. Sa xheloze janë që duket sikur po të rrëmbejnë në tregun global edhe konkurrojnë gocat shqiptare, tani duhet konkurrojnë për vëmendjen tënde me Beyoncé-n, me emra të njohur në gjithë botën. Të ka thënë ndonjëherë se mos na ikën. Po. Ndëgjam, është e jashtëzakonshme ndjesia që ke për njerëz me cilët ke fillu karrierën dhe kam besu në ty edhe atëherë kur nuk ka besu kërkosh. Shoqet e mia, këto gocat tona, divat tona, ka qenë me mu në rrugtimin tim qysh prej fillimit karrierës dhe ne jemi në një formë se tjetër jemi ndërtu bashk. Profesionalisht, artistikisht. Jeni rritur. Jemi rritur bashk dhe fatmirësisht edhe kimia jonë me Zeti për qenë pastaj edhe shok në jetën personale. Na ka bo ndoshta edhe ma të fort, na ka bo ndoshta edhe ma të sofistiku në përgjedhjen e muzikës, në përgjedhjen e klipeve, në përgjedhjen e sfilatave, sepse kemi ndihmu një tjetrin. Tani, kjo kalimi im në një tjetër nivel global, nuk besoj që ka pas xhelozi, sepse ato më gëzu shumë, sepse ato gjithmonë më kanë thonë ti drinki definitivisht nuk je për këto, ti drinki je. Mirë, është edhe ajo frika që më bën naiku. On drinki. On jo më rrit edhe vazhdimisht me këto fjali, ti drinki nuk je për këto, you deserve more, ti drinki nuk je për këto, dhe on mendoj që ato më gëzu një ta on, sepse në një formë zë tjetër ja kemi dalë bashk, unë ja kom dalë me ato, ato ka qenë pasqyra ime për një kohë shumë të gjatë, dhe mendoj që janë një model gëzuz. Se s'kemi shumë ka, dy pyetje shkurt. Diva shqiptare që ti vdes ta veshësh, dhe diva e huaj që ti vdes ta veshësh gjithashtu. O, ne, nuk i di a ka div shqiptare që se kom vesh. Po, da e dash, një, kusht pëlqen, ku di unë? Pak e vështirë, por... Unë e kam një emër në mëndje. Kam dhënë një din emër që ka ori në mëndje. Hajde. Elvanën, me. Elvanën, pa tjetër. Po, ne kom vesh Elvanën. Jo, thini nga to që ke veshur. Po, pra, që e shion, pra, që e shion. Nga këto që ke veshur dhe i mësot. On mendoj që niveli bashkëpunimit me Elvanën tani më nuk është nivel bashkëpunimi bashkëpunëtor, është ne jemi shumë shok family. Jemi shok të ngushtë dhe kemi startu qysh para afër 10 viteve që të punojmë bashkë, dhe on mendoj që kemi kriju disa imazhe, disa looks fantastic, iconic së bashku. Sidomos ma herët, të paharushëm dhe kemi në mendje prapë të kryojmë diçka së bashku. Po nga të huajat? I love Kim Kardashian. I love Kim. Po mirë, po i afrojmë ja, rrotull e jemi. Rreth rrotull saj. Po, a i keti disa skica, dhe më thënë që thua, okej, këto i kam bërë, nuk janë publike, nuk janë realizuar ende, po këto janë vetëm për Kimin, i shkojnë vetëm asaj. Jo. Okay. Nuk kam skica të cilat që shkojmë të Kimit, por që unë mendoj që në vazhdimësi të punës, në vazhdimësht të koleksioneve, pastaj stilistat e yjeve botërore drejtohen të brendë të ndryshme në vazhdimësi të moodit, të disponimit. Dhe çfarë duan për momentin? Sa mirë. Ne kam mbetur vetëm diçka më shumë se një minutë për të pyetur pak. Familja po thoshi më shtuar me një tjetër bukuri përveç Belës edhe me Perisin. Si është jeta tani më me dy vogluse? Njëra disim zonjush më madhe, po tjetra e vogël fare. I ke tre princesha në shtëpi që të lastojnë ty. Tre. Domethënë kur krejt njerëz më kanë pyet pse ki qef më pas vetëm goca, edhe unë kam thonë që unë kam qef më kohën i vetëmi shpe, i vetëmi qënë, sepse ato e në tri princesha që më lastojnë vetëm mu,
edhe do më thonë edhe dita, edhe dela, edhe farise, ku shkojnë e janë kretë, pa. Zemra. E, shumë bukur, gjithë kjo dashuri, të frëmëzon. Farise e ka ndrejt shumë familjen, edhe pse i ka syte kajtër, nuk është të korna, po si duket do në më bo ma e bukra. Po mirë, ku i djet, ndoshta vjen edhe një vajzë tjetër në familje dhe shtohet konkurenca e bukurisë, domethënë nuk mbaron. Unë nuk është nuk më kam qef. Vaj di, asë vot diskutim. Do pyesja e ditën në lidhje me këtë çmendim ka. Jo, e dita ka thonë. Normal. Unë po kam qef. Sa më që raca. Imagjino tri vajza. Mendoj pak, raca përmirësohet me kalimin e kohës dhe konfirmojnë dhe unë dhe Ori që jemi fëmijë dhe vegjël në familje. Të tretë. Mia nuk janë shumë dakord, po okay. S'ka gjë. Baldrin, jemi në fund. Jemi Baldrin. Në fund të kësaj bisede që ne do donim të zgjasim më shumë, po kaq mundsi kemi për momentin. Kështu që erës tjetër në studio në Tiranë. Patjetër që po. Unë mendoj që kur shumë shpejt do të vinë në Tiranë sepse do të lancoj tri koleksione. Sa mirë. Dhe do të kem shumë punë edhe në Tiranë edhe në Prishtinë. Edhe do gjej mundësinë që të vinë në studio dhe të prezantoj njërin nga to. Edhe punë, yes, edhe qef. Fantastik. Po prezantoje të lutem të veshur tek unë, mund ta bëjmë kështu? Patjetër që po. Keni nisur manekin këtu? Sa qef. Unë do të sjell një special piece për ty Ore. Edhe ju do të sjell një bluzë, sepse kam edhe diçka që është unisex. Bolleke. Okej. Okay. E kapëm një bluzë. Ne do të promovojmë koleksionin e. Unë do vesh vetëm bluzë. Asgjë tjetër, vetëm bluzë. Me shumë dashuri, Valdriza, i faleminderit shumë që je bërë një ndër ambasadorët më të mirë që kemi në botë. Faleminderit shumë për komplimentin. Unë falenderoja shumë gjithë shqiptarëve, po seriozisht, shqiptarët e Shqipërisë, i falenderoja zakonisht shumë pikërisht për këtë epitet si ambasador më i mirë që e kanë Shqipëria dhe Kosova në botë dhe jam shumë i njohur. Faleminderit Valdrin, shumë suksese, të presim Tiranë. Dhe besoj që ju dy e dini që jeni një ndër fytyrat më të bukura të televizionit shqiptar. A ti e zemër. Të bukur. Gjithë të mirat, përqafojmë nga Tirana. Gjithë të mirat. Shihom, ciao, kiss.